Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se keni ardhur në emisionin ton të radhës. Qershori ka hyrë i bukur pasi nis me një fest ndërkombëtare, ditën e fëmijëve. Dhe sot do të flasim pikërisht për ta. Janë e ardhmja jonë, janë e sotmja dhe ardhmja jonë për të biseduar për situatën e fëmijëve në vendin ton dhe kryesisht në Durrës. Un kam të ftuar kolegun Llambi Kallço, gazetar, dy nxënës të shkollave të mesme të qytetit ton, Denisa Kasa dhe Erlin Kananaj. Përshëndetje. Regana Hysenbelliu, aktiviste e të drejtave të fëmijëve. Përshëndetje. Dhe Lart Berisha, nxënës e klasës së 5. Paneli është me mosha të ndryshme, pikërisht për të sjellë realitetin në bazë të tyre. Do doja ta nisja me ju, Llambi. Fëmijët sot përballen me situata krejtësisht të ndryshme dhe shpesh mbartin edhe problematikat e shoqërisë sonë. Si vjen ky realitet i fëmijëve? Ju jeni edhe baba i dy djemve. Atëre, natyrisht që fëmija është pjesa më sensibile e shoqërisë. Kur themi fëmija, instinktivisht e nënkupton të ardhmen, nënkupton një brez i cili do marrë i fatet më pas të vetes, të vendit. Dhe natyrisht që një vend i cili investon për fëmijët, një vend i cili kujdeset për fëmijë, një vend i cili ju jep shanset fëmijëve dhe ky vend ka të ardhme, Natyrisht që në një plan të përgjithshëm, nëse shikojmë, kemi probleme të mëdha. Kemi probleme të mëdha sepse unë do kap vetëm një rezultante, ku po shkon rinia jo, një pjesë po i keni jashtë. Dhe ky tregon që fëmijëve ta ne nuk i japim shansin që duhet. Natyrisht që janë bërë dhe gjërat mira, po ka shumë për të bërë. Duke fokusuar pak tek Durrësi, Durrësi nuk është gjë tjetër veçse një pjesë e mozaiku të mbar vendit dhe natyrisht që edhe këtu ka probleme nga më të ndryshmet. Natyrisht ju e përmendët si gazetar, unë paka shume e kam rrahur të gjitha zonët e qytetit, por natyrisht periferia paraqitet me probleme më të mëdha, sepse aty ku ka probleme sociale më të mëdha, aty natyrisht që ka dhe probleme më të mëdha për fëmijët. Natyrisht që janë përballur dhe me raste nga më ekstremet. Nuk harroj kur, kam qënë me një shtëpi ku jetonin tre vajza dhe një djali vogël, të dy prindit pa punë, punonte vetëm i ati në masivin e plerave aty në Port Romana, dhe nuk diskutoj aty për shkollim, nuk diskutoj aty diskutoj për bukën e mbrëmjes. Dhe kur njëri prej fëmijëve më tha që edhe natën e vitit të ri, nuk e dinte se çfarë ishte nata e vitit të ri, dhe kur diskutonin bukën, atëherë për çfarë mund diskutonin tjetër? Pra, kemi probleme nga më ekstremet. Shoqëria jonë përballet me probleme të shumta, por ngarkesën më të madhe të këtyre problemeve natyrisht e kanë fëmijët. Dhe në fakt një raport i publikuar së fundmi nga organizata ndërkombëtare Save the Children e ka nxjerrë në pa edhe këtë problematikë atë të keq ushqyerjes që pa diskutim dikton edhe edukimin, vazhdimësinë e edukimit. Regana, ju keni punuar edhe në drejtim të zbatimit të drejtave të fëmijëve në rajonin e Durrësit. Si është situata? Çfarë keni konstatuar ju? Atëherë është një paralelizëm i çuditshëm që pikërisht në ditën ndërkombëtare të të miturve, siç thate edhe ju, organizata Save the Children ka publikuar një raport ku Shqipëria renditet ndër vendet që janë me më shumë fëmijë të përjashtuar, renditen ndër vendet e fundit për lidhur me të drejtat e fëmijëve. Jemi vendi i fundit në rajon, në fakt. Në rajon, i 77 nga 175, që janë vende që janë të marra në shqyrtim në gjithë botën. Unë kam punuar për 3 vjet si ekspert rajonale e Durrësit, me një projekt që ishte nisë me Ministrisë Arsimit, Ministrisë Brëndshme, Ministrisë Shëndetësisë dhe Puneve dhe Shanseve të Barabarta, dhe kam qenë më shumë ti në teren për të zbatuar një projekt ose një rregullore në lidhjen me shkollat pilot, lidhur me përjashtimin e fëmijëve, ose më sa ka qenë monitorimi i braktisjes fëmijëve të shkollës nga pikërisht nga këto fëmijë që kanë probleme të ndryshme sociale, ekonomike, edhe është për të ardhur keq që realisht
në punën në teren gjen shumë raste të cilat ndoshta nga zyrat e ministrive apo nga zyrat e përpilimit të këtyre dokumentave apo konventave nuk shikohen realisht. Mungon puna në teren me të thënë të drejtën e këtyre punojësve. Ka shumë raste që pikërisht këto fëmijë nga shkaqet ekonomike, ku fëmijët ka pasur raste për shembull në zonën e Shkozetit, në zonën e spitalës, që realisht është shumë afër Durrësit, dhe është pjesë e Durrësit, ka pasur raste ku fëmijët klasave të 4-ta, të 5-ta detyrohen që të lënë shkollën për të mbajtur familjen, ose për të mbajtur vëllezrit më të vegjël ose motrat që kanë në shtëpi sepse detyrohen të punojnë prindrit. Për shkaqe të ndryshme të martesave të hershme, janë përgjithsisht këto familje, domethënë rome egjiptiane që nuk i lejojnë fëmijët që të vazhdojnë arsimimin e tyre dhe kemi problemet e martesave të hershme, ka probleme të ndryshme sociale, domethënë marrëdhënia në familje midis dy prindërve çon gjithashtu në përjashtimin e këtyre fëmijëve nga sistemi arsimor dhe është për të ardhur keq që është një numër dhe një nivel goxha i lartë, një përqindje shumë e lartë të këtyre fëmijëve që nuk arsimohen edhe nuk ndjekin shkollën. Dhe duhet marrë parasysh që kjo përqindje e lartë në të ardhmen sjell një kontingjent goxha të lartë të fëmijëve që janë prej rrugës, prej huçeve, po themi të këqija, që normalisht Këto probleme fillojnë te familja. Domethënë, fëmia është reflektimi i asaj që bëhet në familje, natyrisht në shkollë dhe po asnjëherë familja nuk do që fëmia të jetë produkti i kriminalitetit. Po kushtet ekonomike janë ato që në më farmase përcaktojnë. Imagjinoni familje të papuna, cilat nuk i bëjnë fëmijët të punojnë, apo nuk i kapin shanse për shkollim apo diçka tjetër, dhe natyrisht që kjo reflektohet në të ardhmen e kësaj fëmije. Pra, problemi i parë, zgjidhja e parë e problemit është familja, punësimi, është dhënia e shanse. Natyrisht që ka dhe raste kur familjet i kanë kushtet dhe nuk japin atë kontribut që duhet për fëmijë, ka të bëjnë me konceptet të rrezikuara, ka të bëjnë me elementë tjerë, si që unë po lexoja pak raportin dhe shikoja dhe raste, domethënë të martesave që kemi parë dhe emisione ndryshme dhe që nuk janë jashtë kuadrit ligjor, ëh. Dhe martesat e hershme prekin më shumë vajzat, kanë përshtypjen. Natyrisht dhe këto kanë të bëjnë dhe me mentalitetin, kanë të bëjnë dhe me prapambetjen, kanë të bëjnë dhe me gjëra të cilat shoqëria jonë, media duhet të merren më shumë sepse kanë të bëjnë me civilizimin, kanë të bëjnë me shkollimin, kanë të bëjnë me perspektivën e fëmijëve. Patjetër, sepse misioni i medias është jo thjesht informues, por edhe edukues. Erlin, ti e në vitin e parë në shkollën e mesme Leoni Ktomeu. Arsimi 9-vjeçar është i detyrueshëm apo jo? Ka pasur raste në shkollën tuaj që e kanë ndërprer ose nuk e kanë vazhduar dot më pas arsimin e mesëm? Mund të them ka patur shumë raste, nuk absolutisht, po thjesht duhet bazojmë tek një nxënës që e la shkollën sepse nuk ishte më jafta vazhdonte, jo nga ana ekonomike fare, ishte thjesht nga ana sepse nuk mësonte, sepse thoshte gjimnazia shumë bjekohe dhe ishte me atë idenë që sa po mbarojmë klasën e 9, thjesht duhet vazhdojmë një zanat, por më thënë duhet kemi dhe pak atë idenë që gjimnazi është, edhe pse jo e detyrueshme, është një mundësi, një dritare për të vazhduar. Një dritare shumë, një mundësi shumë e madhe, sepse në basi mbaron gjimnazi, më të jetë universitetit, dhe universitetit ka shumë shtysa shumë të mira, pra një punë efikasë, më të themi, ndërsa ka shumë në zënës që thojnë që jo, neve nuk duham të vazhdojmë shkollën, sepse gjimnazi nuk është i detyrueshëm për ne, por në fundit ata nuk të përfundojnë në ndonjë vend ose në një punë që është e mirëfitueshme, le të themi. Duke ju kthyer asaj që tha kolegu Kallço, ju si e shihni të ardhmen tuaj? E shihni në vendin ton apo do doni të studionit jashtë? Unë ti personalisht. Po, doja të vazhdoja shkollën jashtë.
sepse nuk e shof, do më thonë, fushën time, fushën informatikës, nuk e shof shumë të përhapur në Shqipëri, edhe pse ka shumë vende që janë ICT dhe marin talente, por thjesht nuk e shof si një vend cili ka informatikën shumë të përhapur, shumë të përqyver, por me gjitha të do mundohem që vetë të nuk mund të themi që Shqipëria nuk e studion fare informatikën. Shqipëria në një pa diskutim sens, që ka programe, ka shumë programe studimi shumë të mirë, ama nuk i përmbush fare, domethënë disa nevoja të një nxënës informatike. Është vetëm jashtë vendit vetëm për të studiuar dhe do kthehesh apo është krejt të ardhmen tënde jashtë? E shoh të gjithë jashtë, sepse më intereson fakti që tham një edukim më i mirë, një punë më e mirë. Dhe më e mirë paguar. Më e mirë paguar, po, dhe them që po e vazhdova shkollën jashtë, mendoj që ta bëj dhe jetesën jashtë, pse jo. Denisa? Edhe unë do të vazhdoj vitin tjetër, do të shkoj jashtë sepse këtë vit jam maturante dhe vitin tjetër hyn në universitet. Por ndryshe nga Erlini, unë kam shumë qef që në të ardhmen të jap një kontribut për Shqipërinë, sepse është gjithmonë ideja, flasim Shqipëria është keq, Shqipëria po bëhet akoma më keq, por jemi në ato që mund ta rregullojmë, gjithmonë duke filluar që nga sot, që nga ky moment, që nga nesër, mjafton pak motivim për të ndryshuar një situatë kaq problematike. Dhe do thoja që një problem shumë i madh për fëmijët sot është mungesa informacionit. Informacionin e marrin në pjesën më të madhe nga shkollat, por dhe nga familja. Dhe fëmijët janë persona që me një personalitet akoma të paformuar mirë dhe ajo që ato bëjnë është ndikohet jashtë masë shumë nga ato çfarë ne i themë. Mënyra se si ne veprojmë edhe gjërat që mundohemi t'i imponojmë. Dhe është shumë e rëndësishme që prindrit mos i thonë fëmijës vetë që nuk ka që duhet shkolla, se kush ja ka pa harin shkollës këtu në Shqipëri, është diçka që dëgjon gjithmonë. Apo ti thonë që më mirë vazhdo një punë, apo mos e ndi gjimnazin, edukimin nuk çon askund, apo fëmijët, problemi tjetër që vjen nga mungesa e informacionit është që fëmijët në raste diskriminimi nuk kanë se ku të drejtohen. Sepse në lajme shohim gjithmonë raste kur fëmijët janë drejtuar diku dhe pastaj nuk është bërë asgjë për rastin, kanë ngelur thjesht në gjykatë, nuk ndiqen deri në fund dhe një nga arsyet është sepse gjithmonë i jepet më shumë fuqi, më shumë privileg personit që ka më shumë para. Dhe mungesa e informacionit vjen. Ndjehet kjo dhe në shkollat ku ju jeni? Në shkollat po ndjehet jashtë masë shumë, por do jepja një rast sepse jam pjesë shumë aktive e jetës sociale në Shqipëri dhe në aktivitetet të ndryshme ku kam marrë pjesë me organizatat të ndryshme, kam parë që pjestarë të këtyre evenimenteve kanë qënë gjithmonë fëmi nga qyteti, vetëm një 5% në rastet më të mira ka qënë nga periferia. Se e mendon? Është interesante kjo që tha Denisa në dy elemente. Elementi parë është që mund pëlqen që Denisa hynte ajo pjesë cilët kanë dëshirë të kontribuojnë për vendin e tyre, natyrisht dhe djalit gjithë kanë dëshirë. Lambi, por shikon dalje ajo që do thoje. Ju jeni baba i një djali që studion jashtë. Po. Djali juaj çfarë pritshmërie ka ndaj adheut vet karrierës? Atë është e çuditshme që ne si prindër gjithmonë i kemi dhënë idenë që është më mirë atë që ta djali që të shkosh sepse atje ke më shumë mundësi. Për shkak do marr një rast konkret. Kur ai ishte në maturë apo në vitin e dytë, kishte nga që ishte avancuar dhe ecte me olimpiadat, detyroheshim me çonim në Tiranë me pedagoga atje që mësonte diçka më tepër për të përshkuar më pas në olimpiadat ndërkombëtare. Pra, nuk e kishte mundësinë këtu, kurse duke shkuar jashtë me pedagog më të mirë, me sisteme arsimore të konsoliduara, jepet kjo. Por interesant është fakti që në bisedat që kam pasur me atë gjithmonë shpreh dëshirën që e ndjen vendin e vet, dhe kur është, për shembull, në çdo verë vjen sepse pavarësisht se shkojmë jashtë, në lidhjet i kemi këtu, është pjesë e jetës që nuk është pjesë e kujtesës, pjesë e jetës tonë që dhe shumë e rëndësishme. Çështja është që sa shansi ju japim ne Denisës dhe të tjerëve? Çështja është që vërtet Denisa ka dëshirën për të për
ndoshta për studiuar jashtë e për të ardhur këtu, por a do jetë Denisa, do marri vendin që i takon në shoqërinë shqiptare, sepse në vendet ku mungon drejtësia, siç jemi edhe ne aktualisht, ku tha që jo gjithmonë shkon ajo gjë atë atij që i takon, atëre s'ka perspektivë. Atëre është mentaliteti që pse të vi unë kur këtu në këtë vend ulet dikush që nuk ka meritat, që ka një mik më të fort, që ka marrë ca dhjeta me një universitet i cili nuk ka kërkesë llogarie fare, dhe që ta zënë vendin pa problem. Ky është një problem i madh i shoqërisë. Te ku diplomat shiten e blihen. Shiten e blihen. Pra, çështja e fëmijëve ka të bëjë me shoqërinë. Nëse këtu do të vendoset drejtësia, nëse këtu do ketë meritokraci, nëse këtu do çdo njeri do marrë atë që i takon, atëherë natyrisht dhe njerëzit do të thehen se edhe ato që shkojnë jashtë, ëh, pavarësisht se ne themi shkojmë studime, jeta nuk është e lehtë. Shkojnë vende si Kanada, vende shumë të mira, po vende me temperatura të ulta dhe me kushte që Shqipëria është parajsë në krahasim me ato. Një vend që ka vetëm diell, që ka det, që ka male, që ka gjithë këto resurse. Pse të shkojnë? Dhe ideja është që problematika zgjidhet vetëm me zgjidhjen e problemeve sociale që ka vendi, me vendosjen e drejtësisë dhe me dhënien e shanseve për rinin. Ta pyesim edhe më të voglin e panelit, Lartin. Po ti ku do të studiosh? Ja shtetit. Po pse? Sepse kam shumë kushte dhe është dhe më bukur se këtu. Okej. Unë do të thëja diçka shumë interesante. Kemi një brez të ri që donë të jiki. Shiko, Vali, është problem shumë i madhë. Sepse flasim në kuadrin e përgjithshëm, ikën rinia, po mos harro se rinia është forca më vitale edhe për punë, edhe për dije. Te Shqipëria është dalluar për moshën e re. Dhe po dëgjohet diku, inshallah nuk është lajmi i vërtetë që thoshë Shqipëria mbas disa viteve do jetë 1 milion banorë dhe më pak, është e trishtueshme. Sepse ato 1 milion banorë do jenë brezi jonë e më tepër, brezi i vjetër, do më thonë, dhe kjo është ashtu. Për më tepër pastaj, për nëzëmët si puna këtyre që kemi në panel që janë elit, dhe kjo elit, kur të largohet një kombi, po i largove elitën, i ke largu trurin. Është fatkesia më e madhe që mund t'i bësh një kombi. Pse, çfarë ndodhi në diktaturë, po t'i ullëm një shë? U shkatrun elitat, u dënun, u burgosën elitat, dhe ne vujmë pasojat e shkatrimit të elitave, sepse elitat din drejtojnë, kanë horizont, kanë dije. Kurse ignorantët len aty ku je, sepse dirja t'u shikojnë. Ne sot vazhdojmë theme ndërgjegjësimi e fëmijëve, ndërkohë që nuk bëhet asgjë për ndërgjegjësimin e të rriturve, sepse të rriturit janë ato që bëjnë politikat për fëmijët. Të rriturit janë ato tek të rriturit. Të rriturit bëjnë, krijojnë realitetin për fëmijët. Fëmijët thjesht e jetojnë ato deri në moshën 18 vjeç, sepse çdo vendim merret nga prindrit deri në atë moshë. Dhe është shumë problematike fakti që s'bëhet asgjë për mënyrën se si të rriturit menaxhojnë punën apo mënyrën se si sigurojnë punët e tyre në klafa korrupsion. Në fakt do ta lidh edhe përvojën time me projektet e ministrisë që ne kemi bërë për braktisjen e fëmijëve në shkollë, edhe gjithmonë synimi i organizatave jo qeveritare, synimi i institucioneve është gjithmonë tek ulja përqindjes së braktisjeve të fëmijëve në shkollë. Sa i pranishëm është fenomeni në Durrës? Është shumë i pranishëm. Për të më thënë, ka një përqindje goxha të lartë me projektin që ne bëmë me rregulloren treministrore. Ne arritëm që në vitin 2016 të ri fusnim në shkollë 33 fëmijë dhe në vitin 2017 mos gaboj diku tek 13. Në rang vendi me raportin e organizatës së dëshitur janë tek 8.5, është shifër skandaloze. Shifër shumë jashtë sistemit. Dhe Durrësi është goxha përfaqësuese dhe për këtë faktin, sepse edhe lëvizja demografike është shumë e lartë në qytete si Durrësi. Ka pas migracion të nivelit shumë. Atëherë nga eksperienca ime, ndoshta 8% mund të mos jetë dhe një shifër 8.5% mund të mos jetë një shifër reale, duke marrë parasysh që të paktën këto që i përkasin etnive rome apo egjiptane janë kryesisht të paregjistruar. Janë përfshirë ato, janë dakord, po unë shikoj raport ndërkombëtar që... Po nëse nuk janë përfshirë ato dhe bëhen disa lëre edhe nga ana institucioneve për të mos e renditur Shqipërinë aq poshtë, shkon diku edhe më lartë, paktën nga puna jonë në teren
është një numër goxha i. Po ti ti lart akoma edhe më keq, po edhe 8.5 nuk është i ulët. 8.5 e fëmijëve mos shkojnë, mos bëjnë arsimin e detyrueshëm më shtë. Ndër vite paktën institucionet e kanë shprehur që është një numër më i ulët, por që në momentin që bëjnë këto gërshetimet e listave dhe nga Ministria e Brendshme ajo e shëndetësisë që e nxjerr nëpërmjet vaksinave, këtyre librezave etj. Dhe ajo e Ministrisë së Arsimit për çështjen e regjistrimit të fëmijëve në shkollë nga kryqëzimi këtyre listave del që është një përqindje goxha më e lartë se ajo që publikohet. Edhe doja ta lidhja pak me faktin që tha Denisa që realisht ne nxisim fëmijët për uljen e përqindjes braktisës në përshkollë. Shumë organizata jo qeveritare kërkojnë të jo të impunojnë, por të sjellin projekte të ndryshme për të rikthyer fëmijët në shkollë. Por realisht çfarë bën qeveria? Do me thënë, një fëmi, po themi, i moshës 10 vjeçare, si mund të ketë ai mendje në mësim në momentin që ai është i paushqyer? Si mund të fokusohet ai, si mund të ketë mendjen tek arsimi në momentin që ai mund të jetë vetë i paushqyer, mund të ketë në shtëpi 3 ose 4 motra dhe thënë Marsi, njeriu para se të bëjë shkencë, art dhe kulturë, duhet hajtë, pijë dhe të vishet. Do më thëmë përpara se a i shef shokët dhe shoqet e vetë që janë të pajisur me mjetë mësimore, me të gjitha kushtet, a i nuk ka të vishet dhe të konsumoj diçka, dhe si mund të presim ne që të kemi një ullet përqindjes të braftiseve të fëmijëve. Do më thëmë cilat janë realisht politikat edhe këto nismat që po merë qeveria, sepse mund vi një organizatë si Save the Children, apo si UNICEF-i, apo si USAID-i, cilat do organizatë që ka të nismën e mirë për të ndihmuar Shqipërinë. Ai projekti zgjat maksimumi 1, 2, ja 3 vjet është maksimumi. Çfarë do ndodhi mbas 3 vjetësh me atë fëmijë? Do të thënë aty mund t'i sigurohet ndihmë, mund t'i sigurohet përkarje për një periudhë kohore, por ajo është e përcaktuar, mbaron, është aty. Është vetë qeveria me politikat, me nismat, me projektet që duhet të sigurojë për këta fëmijë një përkraje të vazhdueshme derisa ata të jenë të aftë. Pra mendoni që përgjegjës për të plotësuar nevojat bazike të fëmijëve nuk është thjesht familja, por është shteti me politikat sociale që ndjek, sepse një fëmijë arsimin e ka të detyruar. Por më ti e ke arsimin e detyruar, por ty nuk t'jepen libra. Me çfarë do shkosh në shkollë? Madje tek rasti librave, shkollat e kanë funksionin që fillimisht familja duhet t'i blejë dhe më pas mbas disa kohësh rimbursohen. Ku do i blejë familja? Dhe ne dhe shpesh nuk rimbursohen sepse s'ka faturë. Nuk jepen. Dhe familjet që kanë probleme ekonomike që diskutojmë këto për sa përket ushqimit e tjerë etj, kanë brenda dhe probleme të tjera. Kanë nivel divorci më të lartë, kanë probleme sociale, të cilat reflektohen fëmia i reflektohen. Po të shatë shtojnë, nëse më lejon, vali një element, një shembul shumë, me qënë se këtu në panel kemi dhe fëmi elitet në kuptimin arsimor. Mbas luftës dytë botërore, një nga vendet i cili u dëmtua më shumë nga lufta ishte Japonia. Po thuj se u shkatrua totalisht. Dhe qëfar bëri që ta ringri e vendin? Shteti investoi, mori të gjithë studentët ku ishin në mbarë botën, i pagoj shkollat, i investoi për to, vetën që të bënin shkollat në Japoni, dhe ishin këto breza që u investu, cilat e bënë Japonin vendin më zhvilluar për teknologji, dhe që mori një zhvillim ku që ka rritur Japonia ku është sot. Ne që bëjmë? Ne nuk ju japim shansin elitave që ti themi urdhro, me financimet e shtetit, ju do shkoni, do mbaroni shkollën, do vini, do dhe më pas do kontriboni dhe për vendin, apo jo, do keni dhe një vit caktuar që do rini, dhe më thënë, duen politika, duen shkollime, duen shkolla për nxënësit elit që të bëjnë diferencë, që të punohet në mënyrë të diferencuar. Unë i referojnë një shembulli që kam nga djalim. Kur shkonte në Olimpiada ndërkombëtare që përfaqësonte Shqipërinë dhe pjesa më ashtu ishte që rrath parë fillon të puna që me probleme ekonomike, prindi duhet pagun të biletën, se nuk e pagun të shteti, dhe të rojë prindi që edhe ku ishte në Afrikë Jugut, 1.000 euro bileta ta pagun të familja dhe jo shteti që përfaqëson të, në i ko që vendet tjera, si Kina apo vendet tjera, ma dhe dhe vendet e rejonit, kishin shkolla speciale për këto talente, në indishin dhe gjithë vitit, kishin politika arsimore cilat e mbështesnin elitën, dhe naturisht që duke ndjekur këto politika edhe i stimulon dhe i mban, kurse ne nuk i kemi këto politika. Pra, janë probleme që kanë bëjnë me shtetin social, janë probleme që kanë bëjnë me kulturën, janë probleme që kanë bëjnë me vizionin, dhe nëse nuk zgjidhen në këtë kuadër, naturisht që do të kemi edhe probleme.
Sa ndjeni të përkrahur në shkollë, Erlin? Nga mësuesit? Nga mësuesit, stafi pedagogjik? Ndjemi deri diku të përkrahur. Infrastruktura që ofron shkolla për nxënës si puna jote që shfaqin talent në një fushë të caktuar. A keni laborator? Po, po, ne kemi, domethënë, salla jonë e informatikës është e kompletuar, është, domethënë, ka kompjutera, ka çdo gjë e nevojshme për lëndën e informatikës. Pra, domethënë, të gjitha. Por, ka qenë diçka interesante që kam dëgjuar kur po hipja shkallët për të ikur tek salla e mësuesve, që po flitej për një nxënës që domethënë kishte realizuar domethënë një projekt dhe kishte fituar në olimpiada dhe domethënë dy zyshat po flisnin me njëra tjetrën dhe po thoshin pse mos tiki jashtë. Dhe pyetja ime lind se pse ta sugjeroi zysha ose pse do të thotë mësuesja një sugjerim si kjo, pse do të thotë mësuesja që ky nxënës që është kaq i mirë dhe është në këtë shkollë aktualisht thotë që t'i kip jashtë. Duket sigur nuk ke shpresë? Tani, është fjallë dhe nxjerrë nga mësuesja. Më tepër nuk ka besim në institucionet si universitete. Doli një djalë para disa kohësh të Top Show që bën Alban Dudushi, bën tema shumë interesante sociale, dhe po thonte që shumica e doktorve shqiptar, do me thënë pedagogve me titullin doktor, e kanë marrë titullin e tyre nëpërmjet artikujve të rrem që kanë botuar në revista Fantazm. Dhe tani ato persona i mësojnë gjithë brezit të ri për profesionin e vet dhe normalisht që kredibiliteti do ulet shumë. Megjithatë, nuk do ta shikojmë realitetin bardhëzi. Ashtu si mund të ketë padyshim që ka mësues cilët nuk janë atë nivelin e kërkuar dhe pasohet janë të nxënësit, ju themi që kemi edhe mësues të mirë. Kemi edhe mësues që punojnë me pasion. Padyshim, kam përshtypjen që mësuesit të cilëve i referohet Erlini nuk është se janë mësues të këqij, por janë prindër dhe kur vlerësojnë talentin. Jo, e kisha këtu, jo, se Denisa kapi një element që janë marrë doktoraturat, janë marrë masteret, janë marrë këto, natyrisht që ka njerëz që kanë marrë kështu dhe natyrisht që do reflektohet te fëmijët. Por ka dhe mësues që janë të aftë, janë sepse edhe këto në zonës të mirë që kanë dalë nga ato mësues kanë dalë. Kemë edhe shkolla shumë të mira. Madje ndonjëherë nënvlerësohet arsimi publik dhe mbilversohet privati. Natyrisht që edhe privati ka shkolla të mira, por ka dhe shkolla publike që janë shumë të mira sepse ka dhe mësues të përkushtuar që punojnë me ndërgjegje. Dhe fakti që ne nxjerrim nxënës të talentuar, fakti që ndarin nxënës të mirë, natyrisht është merit dhe punës tyre, tregon që ne kemi, çështja është sa do t'i motivojmë ne këto në të ardhmen. Gjithashtu dhe të prekja edhe një temë që është e lidhur dhe me pjesën e mësuesve dhe me pjesën e fëmijëve, është kjo futja e këtyre fëmijëve që janë në aftësi të veçanta, le të themi në shkollat publike, duhet të përgëzojmë pikërisht ata mësuesi që thave zotëria që kanë një japit një kontribut jashtëzakonisht të madh, sepse në 32 nxënës ata mund të kenë një nxënë që është sa për 5 apo për 6 që ka nevojë për një dedikim të veçantë, për një program të veçantë, për një kujdes të veçantë, sepse është e vërtetë që këto shkolla janë bërë projekte për të pranuar këto fëmijë me aftësi të veçanta në këto shkolla, por është bërë infrastruktura përgjithsisht në mes të shkollave të Durrësit. Mund të përmend një nga shkollat që ne kemi pasur projekt pilot, është Bedrije Bebeziqi, që është ndër shkollat që ka 0% e braktisjes, ka fëmijë me aftësi të veçanta që janë në numër të lartë dhe infrastruktura e shkollës që është në formën e një pallati trekatësh nuk e lejon një fëmijë po themi me karrige më rrota të ngjitet deri në katin e tretë të zhvillojë mësimin. Dhe pothuajse të gjitha shkollat janë me kate, është pa rampa. Që është gjëja më elementare që duhet zgjidhur. Gjëja më elementare edhe në trotuare, domethënë duhet zgjidhur urgjentisht, domethënë sepse i heq një të drejtën për të jetuar. Është janë vetëm shkollat, po themi shkolla e re që është në Kënet dhe 2-3 shkolla që mund të jenë të rikonstruktuara gjithmonë nga organizata jo qeveritare, duhet ta theksojmë këtë. Janë vetëm ato shkolla që kanë rampë. Sepse shoqëria ende nuk i merr në konsiderat këto nevoja. Gjithsesi, ja e bëre rampën në shkollë me çfarë do hypi fëmia në katë të tretë ose të dytë për të zhvilluar mësimin. Domethënë
ato përpiqen që t'i ingranojnë në ambiente shkollore, përpiqen që të lejojnë zhvillimin e tyre në arsimin e detyruar dhe në arsimin e mesëm, pra në gjimnaz, por nuk i krijojnë kushtet e nevojshme këtyre fëmijëve që automatikisht këto i selektojnë për të mos patur mundësinë që të zhvillojnë. Pastaj dhe programet e ndryshme, mësuesi ndihmës që duhet të futen në përshkolla, sepse një fëmijë me nevojat veçanta që të eci në një ritëm më të ngadalte, të themi se fëmijët kërkon më shumë asistencë, kërkon më shumë kujdes, nuk mundesh që ti t'i japësh atë kujdes apo atë asistencë në 32 nxënës që ti mund të kesh pjesë të klasës, sepse ai ka program të veçantë, ka nevoja të veçanta, mund të ketë reagime të veçanta dhe që ti nuk ja plotëson dot në shkollat publike. Megjithatë, paktë nga eksperjenca ime në shkollat publike të Durrësit, në shkollat nëntëvjeçare, është për t'u lavdruar puna e disa mësuesve që i kanë këto nxënës i kanë në klasat e tyre dhe krijojnë një punë jashtëzakonisht të madhe që këto nxënës të paktën të ecin në një nivel më të ngadalt, për paktën të zhvillohen. Pa asistencë, kam përshtypjen që ndikon edhe në formimin e nxënësve të tjerë, sepse i merr kohë. Sigurisht, sepse i merr kohën. Ai në një orë të mësimit, nëse duhet i dedikohet aty 10 minuta ose 20 minuta, ose në rastin që mund të jetë autik dhe mund të ketë ose hiperaktiv, le të themi, ai ka nevojë për kujdes veçantë dhe ti lën 30 nxënës të tjerë, le të themi, kanë një nivel më të lartë, do të thënë duhet i përkushtohesh se s'bën më shumë një pjesë. Dhe nuk është problemi vetëm te këto fëmijë, ky është problemi më i ndjeshëm, se është pjesa më vulnerabile, pjesa më e ndjeshme. Por për shembull, një lajm i mirë që tash i ka filluar trajtohet në shkollat tona, nuk e di në shkollat e të ftuarve që kemi këtu, po problemet e bulizmit në shkolla. Domethënë bulizmi sot është një problem për shoqëritë emancipuara, për shoqëritë me sistem shkollor, po flas për Britaninë, po flas për vendet tjera. Ka ekzistuar gjithmonë. Gjithmonë ka ekzistuar. Por këtu te ne është më i theksuar për shkak këtyre problemeve sociale për këtë, për shkak të këtyre diferencave që janë krijuar kur një fëmijë në darkë shkon dhe nuk di të haj ushqim apo edhe një fëmijë tjetër mbret me foristrat. Pra, janë krijuar këto probleme, janë krijuar këto lloj diskriminimesh që përmend, të cilat i godasin nga ana psikologjike fëmijët, dhe është një gjë e mirë që në disa shkolla, për shembull, shkollat profesionale Biçirçela, në dy nga gjimnazet e Durrësit kanë filluar këto projektet për të luftuar këtë lloj fenomeni, i cili në plan të parë un kam përshtypjen që një pjesë e trive se din fare se çfarë është bulizmi, sepse është dhe termi huaj. Unë jam kundër këtyre termeve tuaja, po ky është termi. Por e provojnë dhe nuk janë vetëm fëmijë që kanë probleme mësimi, mund të jenë fëmijë që janë rezultate shumë të mira dhe kanë probleme bulizmi, sepse ai tjetri e shikon si peshkop dhe e trajton ai që është më forestar. Pra, është gjë e mirë që dhe ka filluar në shkolla kjo lloj fryme, por natyrisht që ka probleme tjera më emergjente për të zgjidhur. Atëherë zakonisht, siç tha dhe zotëria, problemin e bullizmit do të delegoja dhe pak më shumë tek prindrit në bazë të raporteve të ndryshme, në bazë të deklaratave të ndryshme dhe po të shikosh këto video sociale të ndryshme që bëhet në sensibilizim të shoqërisë, janë pikërisht ato prindrit, sepse zotëria tha një fëmijë nuk ka çfarë të konsumojë dhe një del me foristrat, është pikërisht prindi që e lejon ose edukon fëmijën në atë lloj mënyre që ai të ketë një këndvështrim kundër për një fëmijë tjetër. Ka pas shumë raste që shkolla publike, edhe 8-vjeçare, edhe 9-vjeçare, më fal, edhe në pjesën e gjimnazit, reagimi i parë ndaj fëmijës vjen nga prindri. Për shembull, un kam rastisur në një park lojrash ku kisha çuar nipin tim, edhe ishte një fëmijë me ngjyrë, që mund t'i përkiste komunitetit egjiptian ose rom, edhe ishte një prind që fëmia i kishte shkuar për të lozur pikërisht me këtë fëmijën, dhe reagimi i tij i mos e prek ose largohu ose mos luaj është pikërisht ajo që ndikon tek ky fëmijë. Është diskriminim i hapur. Është diskriminim i hapur. Si ai prind mund të ketë shumë. Ndoshta Erlini dhe Denisa mund të na sjellin një realitet konkret, pasi janë nxënës dhe përjetojnë vetë ato që ka probleme me bulizmin në shkollën tuaj. Dhe unë besoj që bulizmi nuk është thjesht produkti i këtij hendeku
socialo-ekonomik i familjeve ndodhe dhe... Për mendimin tim, ndikohet shumë nga rrjetet sociale, jashtë mase shumë, sepse tani jemi pikurisht në një moshë, si e thash dhe shpar, që po krijojmë atë personalitetin ton, vetbesimin ton, dhe në një moment ku ty vetbesimit shtypet nga rrjetet sociale, nga talljet e ndryshme që bëhen për efekte humoristike, jo të gjithë arrin që ta kuptojnë si humor atë. Ka njerëz që ofendohen shumë nga humoret e ndryshme dhe ka njerëz. Po, ka të tjerë pastaj që këtë humor e bëjnë edhe live në sy të personit drejt për drejt dhe normalisht që aty preken ndjenjat. Po, ne në Shqipëri bulizmin e kemi të pranishëm edhe në parlamentin shqiptar, ti hap televizorin edhe shikon vetëm sharje gjatë gjithë kohës. Do jap një rast konkret që ta kuptojmë bulizmin se çfarë është bulizmi. Në Britaninë e Madhe një vajzë gjimnaziste të vret vetën. Dhe momentin që vrau vetën, do më para vrasjes kishe shkruar një letër, ku tregonte shkaqet me shumë ashtu seriozitet, sepse e kishte vrarë vetën. Dhe shkaku kryesor ishte sepse shoqet e saj kishin transmetuar në rrjetet sociale një video, ku kjo thjesht po vishej dhe e kishin filmuar pa mendje. Dhe ajo kishte pritur shumë keq këtë, sepse ishte shoqëruar më pas me talljen e shokëve dhe më pas jati vajzës, domethënë, shkruan një letër dhe ai shumë bukur që thoshte kush më vrau fëmin dhe si të mos vriten tjerët. Pra, është një problem i cili është jo vetëm social, është dhe psikologjik, por është dhe një problem i cili ka të bëjë me mënyrën se si të rinjt përjetojnë, se e tha Denisa, është mosha ku formohet personaliteti dhe ne nëse nuk i dalim për para këtyre problemeve, nëse nuk i trajtojmë, nëse njeriu ka frik nga e parënjohur, nga e që nuk din, momentin që din dhe është i fort me komod e vetë, atëherë nuk e ka frik parënjohur. Dhe ky është problemi, është dhe problem informativ. Erlin? Pa. Po, doja të flisja për një rast, ka qenë një nxënës që po dilti nga sala e psikologut edhe po ecën në korridor dhe gjithë nxënësit po e shihnin duke e përqeshur. Dhe është kjo ideja pse konsiderojnë psikologun si diçka kaq, domethënë, të shajnë sepse ti ishe tek sala e psikologut. Psikiatër. Pra, ke një problem. Po pra, më thënë, ti ke një problem. Që nuk je zotit as gjithësh vetë. Dhe, zënë për shembull, je në shkollë dhe ikën të këtë psikologu për një arsye dhe sa po del nga sala, ty të përqeshin të tjerë, sepse ke qenë të sala e psikologut. Kjo është shumë e drejtë, kjo që dhe Denisi, vetëm kjo ka një element, me qënë se flasë është një fushë e njofë, se kam një master në psikologi. Ka një problem. Ne shqiptarët nuk e pranojmë shumë letë psikologun, profesionin e psikologun. Me ligjë dhe me regull, me ligjë, psikologu duhet jetë shumë i kujdeshëm. Në më thonë, në momenti që trajton një fëmi apo një adoleshent, nuk duhet ketë informacion për tjera që ky po trajtohet dhe për mënyrën se si trajtohet. Informacioni është konfidencial. Madje me ligjë, nëse psikologu nxjerr informacionin për temën që është diskutuar, dënohet me ligjë. Pra, edhe këtu duhet pak kujdes, do më thonë, sepse janë çështje private, të cilat trajtohen vetëm me psikologun, në prani të prindit, dhe të mundësisht edhe të mësusit, por psikologu duhet jetë patjetër dhe nuk duhet bëhen publike. Pra, duhet operohet. Pra, këtu ka të bëjë dhe pak mënyrën se si trajtohen çështje dhe si operohet. Unë do doja të shtoja edhe dy probleme tjera që vinë nga bulizmi. Bulizmi do sjellë më shumë bulizëm, sepse personat për të vetë mbrojtur, fillojnë edhe ato të kthehen në bulistë të tjerëve. Problem tjetër që sjellë bulizmi janë kriza identitetit tek adoleshentët. Ato nuk e din... Në fakt, identiteti është ende i pa formuar dhe... Pikërisht, sepse ato nuk e din kush janë edhe tani, përveç pyetjes kush jam, është dhe pyetja kush duhet të jem, që të kënaqë shoqërinë. Ka një raport mes kësaj kush duhet të jem dhe kush jam? Është shumë i turbullt. Kjo, shiko, ka teori të ndryshme për formimin, Denisa tha për formimin e personalitetit dhe kur formohet, me që dhe të, për shembull, Buda që njëhet një nga filozofët e njohur, i shkon një studenti ti, 15 vjeçar, dhe i thotë profesor, thotë unë du të ndryshoj, du mos jem më njeriu që jam, në konceptin po flasim biologjik, instiktiv, psikologjik, por të bëjmë dikush tjetër. Mirë, thotë ullu dhe i vend për para një ashtu tas me qaj, sepse ata e kanë tradit. Mbush tasin e vetë dhe pastaj mbush tasin e nxënësit dhe fillon të derdhi. Thotë profesor, thotë po e derdhi.
Po thot, po personaliteti jot është formu, thot nuk marrë më, thot. Në më dhenë, ato e shikojnë formimin e personaliteti dhe të mosha 15, po këtu ka debat, përste, ka debat që njeri u edhe moshën 18 vjeçare. Në fakturimat sektuar e flasin edhe për formim të personalitetit deri në moshën 5-6 vjeç. Ka të rritë ndryshme. Për flasin për shfaqet të temperamentit. Teorit freudiste për shembull kam tjetër që ka qëndrime të ndryshme. Po, gjithsesi është në, domethënë është në proces personaliteti edhe në moshën e. Por bazat janë formuar që herët, besoj edhe pastaj është reagimi. Duhet vetë 50% domethënë të formimit plotë, domethënë ato detajet që bëjnë diferencë. Si e shihni zbatimin e të drejtave të fëmijëve në vend? Gjithmonë duke u nisur ju nga ato që dëgjoni, por nga realiteti që ju njihni. Është vetëm në letra funksionon. Fëmijët nuk mbrohen, janë totalisht të pambrojtur dhe ky është problemi kyç. Mund të flasim për shembull konkret që i prek gjithë është siguria e fëmijëve kur janë në rrugë. Marrim pasi ka kaluar orare pas ditës që fillon të rrsohet, fëmijët kanë frikë që të ecin në rrugë, nuk ka asnjë lloj patrulle apo policie në rrugë. Në fakt kemi frikë dhe ne. Po normalisht shumë rrugë janë të pandriçuara. Nuk ka asnjë patrull policie siç kanë në shtete që janë të zhvilluara, që të mund të mbroj individët, jo vetëm fëmijët, nga sulmet ndryshme të një të X personave me X qëllime. Dhe normalisht që fëmijët janë shumë të rrezikuar nga kjo. Pjesa tjetër, diskriminimi ndodh gjithandej, po ndodh nga prindrit, po ndodh nga shokët, po ndodh nga mësuesit, po ndodh në rrugë. Diskriminim nga prindrit. Është e vërtet, po shumë pak e cekim. Pse? Se mendojmë që familja është ajo vatra mbrojtëse, po në fakt është pak e rëndë. Ne si shoqëri jemi pak shoqëri agresive, ne edhe këto. Ja dhe maskiliste të dyja. Edhe maskiliste të dyja edhe shprehjet e dashurisë i kemi pak të rënda në fakt. Dhe kjo mund të jetë më shumë. Të raft pika e thot nëna fëmijës kur mbushet. Gjëra që bota qytetëruar i ka kaluar me po them me shekuj, ne akomi kemi prezent. Ja lexoj këtu në raportin e Save the Children, është e pa imagjinueshme që kemi martesa në moshën e caktuar. Do të thënë ose po themi dhe fëmijë, kemi pas emisione, do të thënë emisione të bëra edhe nga tuaj, që dhe janë dhe pjesë e mentalitetit, pjesë e maskilizmit, pjesë e mungesës së emancipimit, sepse ne shikojmë, ne jetojmë nëpër qytete, jetojmë qytete dhe instinktivisht e mendojmë realitetin si që është këtu, maksimumi shkojmë dhe në periferi që shikojmë, po dhe aty ka zhvillim. Por kemi zonat thella ku ka probleme serioze, kemi zona ku mungon dhe mjeku, kemi zona ku shkollën e i fëmija u thonë me kilometra që ta bëjë shkollën. Në turës ka dhe raste gjakmarje, ja. Kemi raste cilat janë ekstreme, cilat kemi fëmijë ngujuar nga problemet e gjakmarjes, ose që tash dhe herë bota e kalon me sheku këto probleme. Pra, dhe është fatkeqësi që privohen nga jeta, nga edukimi, nga dalja jashtë në botë. Pra janë raste të paimagjinueshme, por që natyrisht që ideja ime është kjo që çdo gjë vjen me sistemin shoqëror, një sistem i konsoliduar shoqëror dhe politik, i cili ofron njerëzve shanse, i cili ofron drejtësi, i cili ofron të ardhme, natyrisht që ndikon te jeta e fëmijëve dhe te perspektiva e tyre. Një sistem i cili është kalbur nga korrupsioni, një sistem ku nuk ka drejtësi, një sistem ku nuk ka perspektivë për familjen, natyrisht që reflektohet edhe te fëmijët. Pra, kjo është gjëra e kryesore, pastaj në detaje mund të hyet me politika, me gjëra të tjera. Po pa u zgjidhur ky lloj problemi nuk ka zgjidhje. Edhe politikanët shqiptar mburren vazhdimisht për faktin që politikat shqiptare të ndryshme janë të përafërta me ato të vendeve shumë zhvilluara. Por harrojnë faktin që nivele të ndryshme zhvillimi realisht kërkojnë nivele të ndryshme politikash, sidomos politikash sociale. Dhe kur ne kemi një rrogë minimale qesharake, tani që të përmbush do të përmbush as nevojat personale të një personi dhe ka familje që me atë rrogë 180.000 lek, 200.000 lek rrin mbahen 5 veta. Denisa, shiko, ne nuk vujmë për ligje, se vale di shumë mirë se një mirë këfut, ne nuk vujmë për ligje dhe për regula, sepse
legjislacioni jonë është i përsosur me me njerëz që zbatojnë. Çështja është Denisa, si interpretohet ky legjislacion, si zbatohet? Zbatim kjo, dhe në përputhje me realitetin shqiptar, thotë Denisa. Dhe sistemi arsimor, sistemi i Bolonjës e tjerë janë sisteme të avancuara. Çështja është që si zbatohen, si janë kushtet, ë? Për shembull, si mund ta zbatosh në këtë sistem ti, për shembull, kur një klasë ke me 50 zonës? Aja, është e mundur kjo? Ose kur fëmijëve nuk i krijon këto kushtet elementare për studiuar, ose kur nuk i siguron stafin e duar arsimor, domethënë janë të lidhura, çështjet sociale janë të lidhur padiskutimisht me çështjet arsimore, të dyja. Regana, më qënë se... Jo, doja të vazhdoj që përgjithsisht legjislacioni jonë është shumë i pasur, ligjet tona janë shumë të pasura, konvencionet e ndryshme janë shumë të pasura, por ne kemi për zakon përgjithsisht të marrim një ligj diku, të marrim një rregullore diku dhe ta aplikojmë, ta fotokopjojmë për Shqipërinë. Kjo është drejt. Por harrojmë atë ta përshtasim, domethënë e marrim shablon, nuk përpiqemi as ta përshtasim atë rregullore që po kopjojmë me kushtet që ne realisht ndodhemi me nivelin arsimor, me nivelin ekonomik, me nivelin social, duke i parë të gjitha këto aspekte, të gjitha këto këndvështrime dhe okay ta kopjosh, sepse ka dal dikush që ndoshta është një vend më i zhvilluar dhe ti mund t'i kopjosh praktikat, por ama duhet ta përshtasësh në bazë të zhvillimit që ti ke si vend. Nuk mund thjesht ta kopjosh thjesht si rregullore dhe ta ti lësh njerëzit të turbulluar në lidhje me çka ato do të veprojnë në të ardhmen. Për sa i përket pyetjes tuaj, për të drejtat, kam përshtypjen që përfliten shumë të drejtat e fëmijëve, shumë të drejtat e njerëzit, por janë pikërisht njerëzit që merren me të drejtat e fëmijëve që harrojnë realisht cilat janë drejtat e fëmijëve dhe janë vetë fëmijët që realisht nuk i dinë cilat janë të drejtat e tyre. Domethënë ekzistojnë shumë praktika, shumë rregullore, por as diçka vërtet që tjetë në ndim të tyre, në mbrojtje të tyre dhe për të përmirësuar mirëqenjen e fëmijëve. Janë, si që thate Denise, janë të mbetura në letra dhe nuk shohim diçka, janë teori, nuk kemi diçka praktike. Shëmbulli konkret është që referohen shumë raste në njësitë të ndryshme të mbrojtjes, në organizatat e ndryshme të mbrojtjes e fëmijëve, referohen shumë raste të fëmijëve që mund të kenë nevoja ekonomike, nevoja sociale, probleme të ndryshme, që duhet se zbëndima institucioneve të ndryshme për të zgjidhur çështjen, se ka dhe probleme të agravuara. Në fakt, Regana, ti the që fëmijët shpesh nuk i njohin të drejtat e tyre. Lartë e humbi pak durimin, është dhe më i voglin panel dhe shoh që fillon dhe bën ca lëvizje të pa. Sa i një të drejtat e fëmijëve, cilat janë ato? Janë që një fëmijë duhet ketë një familje, një shtëpi, të edukohet, të shkojë në shkollë, të ketë një emër, të shprehë çfarë mendon. Ju lejon juve të shprehni atë që mendoni? Po. Gjithmonë? Jo gjithmonë. Kjo nis që nga familje, në shkollë, ku e ndjeni më shumë? Në shkollë. Në shkollë. Çfarë të mungon në qytet? Gjelbërimi. Gjelbërimi. Po tjetër, ku luan zakonisht? Dhe paqe. Dhe paqe. Dhe në Durrës, sepse zbritëm në një nivel tjetër për fëmijë pak më të vegjël, është një problem që shpesh e ngrejnë prindrit. Në qytetin e Durrësit mungojnë vendet e arktimit, vendet publike, hapësirat publike. Tha foli shumë shkurt, po tha disa gjëra shumë të rëndësishme. Shumë të rëndësishme. Pse? Janë të drejta bazë, në fakt. Janë të drejta bazë dhe janë drejtat më të rëndësishme. Imaginoni një qytet ku të drejtën për të shkuar në parqe, të drejtën për të... E ka vetëm lagja që është afër shëtitores, e cila ka një shëtitore, e cila ka një mundësi që fëmijët ashtu. Lagjet e tjera, fillojë nga muzeumi, deri në spital, nuk kanë vende ku fëmijët luajnë, nuk kanë fusha, dhe fushat e futbolit përdoren për sport,
edhe madje edhe të moshuarit kanë pak hapësira dhe i kemi hequr një nga drejtat më elementare. Unë për shembull jam fëmijë që jam rritur në këtë qytet. Jam fëmijë që atëherë në atë periudhë si jemi rritur me ndoshta kushtet, disa kushtet që kanë këto, po të paktën fushat i kishim pafund, ëh. Fushat i kishim pafund, kurse këto nuk kanë dhe çfarë ndodh? Duke mos pasat e fushën, atë këndin e lorave ai shkon te interneti, jo në kuptimin e internetit, internet është shumë i mirë. Por humb kohën, vret syt me gjëra, me gjëra që pse shkojnë, domethënë fëmijët e vjeçë luajnë PlayStation, ndërkohë që bëhet edhe krahasimi, sepse sporti, fusha të jep zgjat dhe jetën, ëh, sporti është i shëndetshëm. Gjithë tani edhe qendrën e parkun sportiv e prishën, do bëjnë pallatat. Po, është është një problem shumë i madh. Unë vetë kam bërë basketbol, domethënë tek parku sportiv, derisa kam qenë viti parë në gjimnaz, kur ka marrë vesh parku sportiv, po prishej, dhe unë po thua, mos do e rikonstruktojnë. Mbas dy javësh, kishe dalë një tabelë e madhe që po thua, këtu do ndërtoj një palatë shumë i madhe. Durrësi është kthyer në një qendër kapitaliste, ku ato vetëm ndërtohet edhe kërkohet që pallati dikujt jetë më i gjatë se sa pallati i tjetrit, është qëllimi vetëm. Dhe ka një hapësirë të kufizuar. Dhe këtu ka diskriminim, shikoj se ne diskriminimin e shikojmë fjalë shumë të frikshme, për diskriminimin hyn në të gjithë elementët. Kush është diskriminimi? Sepse këto fëmi duke mos pas mundësin që të luajnë në sheshe publike. Unë për shembull nuk kam udhëtuar shumë, po të paktën në vendet që kam qenë, po marë Francë, në çdo lagje kishte futbolli si qenë stadiumet tona më të mirë. Kishte fusha basketbolli, që shkonin dhe lunin. Këtu nuk janë, dhe çfarë ndodh, dhe ato që ushtrojnë me sport, shkojnë me pagesë, por kush do shkojnë me pagesë? Ai që ka lekë, pjesa tjetër çfarë do bëj? Kjo është pyetja. Dhe shëtitoria në Kaulantia, deri para dy javësh, ka qenë një vënd i frikshëm, le të themi, për prindërit, pasi duhet paguaj e lek për gjithdo lodër ku fëmijë... Po e mora si shemë për më stënë që s'ka fare, sepse është një hapësirë që edhe mund të shfrytëzohet. Pra, është problemi malë, dhe problemi shumë i malë, dhe për faktin tjetër që tani nuk kemë hapësirë, sepse hapësirët që ishin, ikën. Nga informatët që kam edhe ajo pjesa që është e sheshi pranvera, dhe ajo do bëtë palatë, do më thonë, atëre, ku është ardhme e këtyre fëmijëve, se ne flasim për të ardhme dhe pse ikin rinia. Dhe pastaj, kalon kohë të tëra në internet, ne po i kufizojmë hapësirat e jetesës. Ne po kufizojmë hapësirat e jetesës. Po, po, është dhe për qeshur, është dhe për qarë. Sepse, më falë, Denisa, ti e që është një fije mundësin. Po në për shkolla, unë se kuptoj, për shumë, nuk arritë të kuptoj të atyre që japin leje për institucionet, si ka mundësi një shkollë mos ketë palestrën, ose minimumi një shesh të gjelbruar, ke shkolla që janë vetëm godina dhe hyjet brenda, që institucioni e ka me ligjë duhet ketë ambjente për shplodhin e nëzënzve, ambjente për veprimtari sportive, dhe më thënë, kjo është skandalose. Dërkohë në mbledhjen e fundit të këshillit bashkiak, këshilltarët e opozitës kundërshtuan edhe dhënien me qira të ambjenteve brenda oborreve të shkollave, ku po investohet nga bashkia dhe më pas për t'ia dhënë subjekteve private për t'i shfrytëzuar këto. Po, shkolla duhet jetë qendër komunitare pikë së pari dhe shkollat e durse të paktën nuk janë as pak qendro komunitare, mbaron orari i mësimit, të mbyllen. Dhe a e dinim pse problemi ka arritur deri në këtë pikë, sepse është indiferenca e një qytetari normal shqiptar. Problemet nuk do kishin arritur asnjëherë në këtë pikë nëse qytetarët do ishin vazhdimisht në shesh, vazhdimisht aktivizuar, vazhdimisht duke kërkuar atë. Pse nuk e ngrejmë zërin? Sepse si e mendon? Ka shumë pak persona, se gjithmonë njerëzit hecin me ideologjinë e turmës. Dhe në qoftë se aty grumbullohen shumë persona që janë të shqetësuar për atë që e kërkojnë, që realisht e kërkojnë implementimin e diçkaje. Pyetja e Valit është shumë e bukur. Dhe s'do ja pas unë as Regana përgjigjen, është pyetje për ju të dy, sidomos sa ish pak më i vogël. Domethënë, pse nuk reagoni ju për të mbrojtur drejtat tuaja? Unë personalisht kam përgjithësi po flasë për ti personalisht. Kam reaguar, por përgjithësi. Pse mendon? Ndoshta shoqëria jon gjithmonë po shkon drejt një shoqërie konformiste që shikoj punën time e sapin tim, s'ka rëndësi se ç'a bëhet aty te lagja. Ka njerëz që atë dyqanin e vetë bëjnë shumë bukur, po plerat i lënë aty përballë. Në Durrës u zbuluan gjithë ato
vepra të vjetra arkitekturore të periudhës romake dhe gjithçka që u bë mblodhën vetëm 10 veta. Edhe kryesisht ishin nga Tirana. Ishte shumica, është e kapi shumë, e kapi shumë bukur, ë. I domethën, shiko, vali, Hugoi është karakterizuar gjithmonë nga një lloj tërheqjeje, por kjo nuk është pjesë qytetarie, kam përshtypjen. Është shumë e drejtë, po Viktor Hugoi, këto e kanë lexuar në shkollë dhe e dinë se çfarë është, gjithë e dimë. Ë ka qenë ndër njerëzit jo vetëm shkrimtar, por ndër njerëzit më të zgjuar, më të mençur, ato e kanë në panteonat, e kanë domethënë idhull. Dhe ka thënë një shprehje që parizienët janë njerëzit më të zgjuar të Francës sepse din të protestojnë. Dhe pse ka thënë? Është një e drejtë e njeriut. Sepse Parisi ka qenë qendra e revolucioneve, sepse parizienët nuk të falin, sepse kuptohet kryeqytet dhe popull më i emancipuar, nuk të falin ti shkelësh një të drejtë minimale. Hidhen të gjithë bllokojnë sheshet. Pra ne jemi të emancipuar. Ne na mungon dhe elementi emancipues për sa i përket kërkesës së mbrojtjes drejtave tona, sepse kur ta merr një drejtë dhe ti hesht, të merr dytën. Kur të hesht prapë dytën, të merr tretën dhe të shkel me kam, sepse ky është dalim të ajo që një popull meriton që dhe, dhe frika ime më e madhe është mirë brezi që kaloi dhe brezi jon që s'po din të reagoj nga çdo lloj pushteti, se çdo lloj pushteti këtu është sjellur keq me këtë vend. Çdo lloj pushteti që ka ardhur është sjell në mënyrë nuk ka justifikim. E ka parë si një lok që është çapo ndodh me brezin e ri. Pse ky brez e ka forcën reaguese? Ska modelet ndoshta. Jo, faktikisht ne jemi të aftë të protestojmë, po a mund vazhdojmë të ajo që ndodhi ku një gazetar u godit në protest pa dashje, po sikur e njëta gjë të na ndodhi neve. Jo se ne nuk jemi të aftë të protestojmë, ne jemi më shumë se të aftë të protestojmë, do të thotë të dalim në sheshe dhe të ngrihemi zë. Jo, fakt nuk duaj që të mos ta politizojmë. Shikoj, çështja është këtu, çështja është këtu. Nuk po themi protestat e rrugës, jo më jo, unë e kam këtu, ju si nxënësi. Ku shikoni që shiko edhe aty në shkollë, është diçka që nuk është e drejtë. A ngrini zërin apo rini atje në konformizëm tuaj? Kjo është ideja, domethënë. Po patjetër. Patjetër, unë kam deleguar shumë probleme edhe për shkakun tek Parlamenti Rinor Europian, sepse jam pjesë e bordit, por gjithmonë vim tek pjesa që shumica adoleshentëve shqiptar kërkojnë të shkojnë jashtë dhe thonë, unë kam diskutuar me këto të klasës për shembull, sepse unë jam edhe pjesë e Save the Children-it edhe i kam pyetur pse s'vini edhe juve tek organizata, shumë e thjeshtë që të futesh, s'duhet asgjë. Dhe më mo çfarë duhet, shkojmë aty, ne do ikim vitin tjetër. Dhe kjo ka qenë përgjigja që kam marrë shumicën e rasteve, përderisa shumica adoleshentëve shohin të ardhurën e tyre, të ardhmen e tyre jashtë, mendojnë se nuk kanë pse investojnë te ky vend, pse të bëjnë diçka më të mirë. Ndërkohë që unë mendoj që ka gjithmonë vend për përmirësim, sepse në fund të fundit ne jemi shqiptarë dhe do ngelemi gjithmonë shqiptar, pavarësisht faktit që mund të marrim një pasaport tjetër pas disa viteve, nuk ka absolutisht rëndësi. Ne këtu kemi marrë rënjët, këtu kemi familjen tonë, kemi shumë dhe Shqipëria vetë ka shumë vlera. Ka disa persona që e bëjnë Shqipërinë jo të bukur, po prapë gjithmonë ka vend për përmirësim për çfarë do lloj gjëje. Se Vali bën një pyetje shumë interesante, në fakt që ka të bëjë shumë ajo. Mund ka bën përshtyve një lajm i cili u transmetua në shumë stacione, po që për mua që lajm shumë interesant, po ajo kalusi lajmi dorës dytë, Vali ndoshta po të kujtoj, i kujtohet. Në rrugën Durrës Shijak, ku kalojnë automjetet për ditë, një emigrant që kishte ardhur nga Gjermania, me djalë i Zotit, nuk po them që ishte me shkolla pas shkollë, kur kaloi te rruga që ajo rruga e kishte gropa të kaq, ndaloi makinën, bllokoi trafikun dhe i tha njerëzve protestoni pse se rregullojnë këtë rrugë. Ju paguni për këtë dhe ai bëri një veprim që krijoi një reagim aty, njerëzit e kuptuan, shiko po ky paska drejtë, domethënë nuk dinin drejtat e tyre njerëzit, nuk e dinin që ato njerëz paguajnë taksa për atë rrugë dhe ajo rrugë rri me gropa dhe reaguan, domethënë ai që vinte nga një shoqëri emancipuar ku kishte jetuar atje nuk pranoi një realitet dhe ndryu për momentin. Imagjino nëse shoqëria të emancipojë dhe kuptonte për shumë probleme që janë shumë më të mëdha se çfarë do ndodhte këtë. Është komplet çështje neglizhence, neglizhohet çfarë do lloj gjëje në Shqipëri. Ndoshta jemi mësuar dhe me këtë mohim në të drejtave dhe nuk arrim të dallojmë. Kemi ulur kurrizin si shoqëri, kemi ulur kurrizin si shoqëri. Ne nuk marrim informacion për atë që po ndodh me qytetin ton. Ashtu si tha dhe djali që
Zgjohesh një ditë dhe shikon që parku sportiv ka hik, nuk është më sepse është vendosur që të bëhet. Ndjeheni të përfaqësuar nga këshilltarët bashkiak. Pyetja është për të gjithë ju. Jo vetëm nga këshilltarët bashkiak që janë përfaqësuesit tonë në pranë pushtetit vendor, por edhe nga deputetët që na përfaqësojnë në parlament. E nisim me Reganën. Pastaj në fakt un kam marr pjesë në krijimin e këtij fondi që është për qytetin, që ndahen këto, që ndahet buxheti i qytetit. Edhe aty është një seksion i hapur që zakonisht ndodh në Palatin e Kulturës për këto kërkesat e qytetarëve se 1% e buxhetit ku dëshirojnë ato që të investohet. Edhe shumica ka qenë tek pjesa e parqeve, tek pjesa e të moshuarve, tek pjesa e fëmijëve, asnjëherë nuk është marrë parasysh. Domethënë është gjithmonë diçka që ndodh se duhet që të ndodhi, por që gjithmonë nuk realizohet. Nuk mund të ndihem unë përfaqësuar si po flasim si Regan, nuk mund ndihem unë përfaqësuar në momentin që ti mua nuk më merr mendimin, por atë mendim e ke thjesht sa për të kaluar radhën. Thjesht për procedurë. Dhe normalisht që njerëzit nuk protestojnë për drejtat e tyre, sepse Shqipëria përgjithsisht është një popull që ka qenë gjithmonë i nënshtruar edhe ka nevojë për një nxitje shumë të madhe. Po edhe në rastin që kanë protestuar, është parë që protesta e tyre është kotë, sepse kanë ardhur më pas presionet të caktuara, jo me vende pune, jo me nga ana familjare, jo nga ana sociale. Domethënë është gjithmonë është frika tek njerëzit që nuk i lejon që ato të protestojnë. Frika dhe emancipimi janë dy elementë shumë të rëndësishëm që ndodhin. Dhe nuk ka se si unë të ndihem e përfaqësuar në momentin që nuk mua nuk më jepet liria fjalës, nuk më merret mendimi dhe në qytetin tim unë nuk shoh asgjë që realisht unë kam kërkuar, qoftë për familjen time apo qoftë për njerëzit e mi. Si mund të ketë perspektivë, mfal Vali, për këto të rinj, që janë këtu kaq talentuar kur në këtë vend ndodh që fiton një parti dhe vend gjithë njerëzit e vet aty. Pavarësisht janë të aftë apo të paaftë. Nuk vend njerëzit që duhet. Po është fatkeqësia më e madhe për këtë. Kjo punë e aftësisë është fatkeqësi realisht. Por fakti që në çdo ndrim pushtetesh, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Shtetet e Bashkuara ndodh. Vali ndryshojnë ministrat, por nuk ndryshon administrata. Administrata ndryshon sepse edhe kriteret për emërimin është memoria një kombi administrata dhe është pasuri kombëtare. Po, do thoya diçka sa i përfaqësuar ndjehesh. I plotësojnë nevojat e tua këta që përfaqësojnë se ti nuk zgjedh. Nuk je votues, kështu që jam prindër të votuar. Jo, por... Qëfar do doje të bëni ndryshe? Do me thënë, ajo që është bërë veljera aty, ato thënë që do ullin trafikun, por në fakt, po e rrisin trafikun, sepse të gjithë makinat po shkojnë poshtë dhe... Po ngrihen, kanë shumë makina rreth. Ky është një problem më shumë për këmbësorët aty te Veljera, pasi nuk është zgjidhur problemi i qarkullimit të këmbësorëve. Okej, e kalojmë te Erlini fjalën. Erlin, sa i përfaqësuar ndjehesh? I përfaqësuar, mund të themi se çfarë do doje të ndryshonte? Në fakt, mund të themi që unë mund të kem protestuar për atë pjesën e parkut sportiv. Dhe e zëm se fjala më është dëgjuar, po ndodhe kundërta. Kjo nuk quhet përfaqësim apo jo, sepse unë protestova dhe ndodhi e kundërta, ajo prapë u shkatërrua dhe fjala ime nuk e dëgjova. Unë mund të quhem i përfaqësuar kur kam ngritur zërin për një problematikë shumë të madhe në shkollën time dhe ajo është rregulluar në moment, domethënë është mbledhur gjithë stafi i shkollës dhe ka biseduar, ka marrë dhe mendimin e nxënësve që është një pjesë shumë e rëndësishme, sepse në gjimnazë më shofë që edhe nxënësit ka një fuqi shumë të madhe të fjallës, është gjë shumë e mirë, por mund të quajtë përfajsim kur të tjerët më mbështesin e mbështesin opinionin tim dhe e mbështesin iden që kjo gjë duhet reguluar dhe është një grup mbrapa mi cili më supporton dhe thot që po këtu ke të drejt dhe këtë mund të bëjmë të gjithë. Ti nuk jenë dhe votues, apo jo? Ja, akoma. Okej, kështu që e zbritën në nivelin e shkollës aty ku edhe mund të zgjedhësh dhe të zgjedhin si përfaqësues. Denisa?
Përsa e përket problemet e përfaqësimit, ndihem shumë pak e përfaqësuar nga antarët, nga figurat politike shqiptare. Për arsyen e vetme sepse të gjithë janë atë pozicion për shkakun ton. Ne jemi njerëzit që i kemi votuar ato për qënë aty. Dhe ke një detyrim, jo vetëm ligjor, por edhe moral, që të përmbushës kërkesat e njerëzve që të kanë vendosur aty. Dhe vetëm këto kërkesa nuk po përmbushen, aty janë kërkesat personale, interesat personal. Ato persona shkojnë aty për të përmbushur detyrën e partijës. Si thot partia ikni, thot partia votoni pro, votojnë pro, votoni kundër, votojnë kundër, po interesat e qytetarëve? Kjo është minimumi që duhet kërkojmë nga ato. Dhe më vjen jashtë masë shumë i natë kur pjesa që është në minoritet tani vendosin që të largohen nga seansat parlamentare. Ato janë për përfaqësuar, është detyra e tyre që trinë aty. Dhe duhet ta bëjnë luftën aty. Është detyra e tyre për popullin, për njerëzit që i kanë votuar që trinë aty. Çështja është këtu që ky brez i shkëlqyer, domethënë se kemi një brez shkëlqyer. Domethënë po të shikosh fëmijët tanë që i keni jashtë, po të shikosh rinin që i keni jashtë, dikush fiton Sanremo, dikush përfaqësohet atje në botror, gënon në shqiptar. Domethënë kemi shumë talentuar. Kemi një popull si kaq e vogël, kaq shumë produkt dhe me kaq vitalitet të jashtëzakonshme dhe është kriminale ajo që ka ndodhur në këto dekada me këtë brez. Që nuk i është dhënë shansi këtij brezi, por i është dhënë shansi dikujt tjetër që nuk e meriton dhe ka çuar këtë vend në regres dhe ne vazhdojmë prapë në këtë situatë. Është turp që fakti që një student dihet se kush është jashtë shtetit dhe jo në Shqipëri. Shumë talente shqiptare janë gjetur jashtë shtetit, po tash vëmë re një student në Harvard, dëgjua emri se ishte shqiptar, dhe shqiptarët po gëzonin. Fakti që ai u zbulua në Amerikë është turp. Por është dhe mirë se thonë që shiko është një shqiptar që është në Amerikë. Po është në Amerikë sepse ai prandarit atë krenarin kombëtar, po ne nuk dimë ti mbajmë kohë mend dhe i largojmë. Do t'jap shemb shumë thjesht. Djali studion në Institutin Amerikan të Teknologjisë, që është nga më të njohurit në Amerikë përballë Harvardit për teknologji. Urojmë që edhe Erlinin ta shohim një ditë. Pa diskutim. Dhe ato investojnë për të rinë nga vende të ndryshme të botës pasi lloji interesi, i financojnë me bursa. Dhe në atë shkollë dhe vetë amerikanët nuk shkojnë dot nëse nuk janë të zot dhe nëse e përballojnë dot shkollën. Domethënë kanë bërë një sistem, investojnë te aftësia. Kanë bërë një sistem që ti hyn në atë shkollë vetëm nëse meriton dhe vetëm nëse i plotëson standardet e shkollës. Pra çdo gjë fillon me drejtsinë, fillon me sistemin, fillon me shkollimin. Pra duhet të funksionojnë gjithë gjërat zinxhir që t'u jepet shansi këtyre, t'u jepet shansi këtyre sepse vetëm këto mund drejtojnë me një mënyrë që këtë vend mund ta çojmë përpara, sepse i ka mundësitë. Nuk kemi një vend që nuk ka njerëz të aftë, nuk kemi një vend që nuk ka popull vital. Jemi nga popujt më vital të mundshëm. Por problemi këtu është që ne nuk japim shansin këtyre. Japim atyre që shkojnë në përfushata elektorale, që mund t'i kenë marrë ato diplomat me duke i blerë me lek, dhe që kontribuojnë për partit dhe pastaj ato i drejtojnë këto. Imaginoni si do ndihet Denisa, ose si ndihet djali tjetër, kur të drejtojnë nga një rand, do ndihet të poshtruar, të diskriminuar, sepse një njeri pa aftë e ka vështirë që të drejtoj dhe ti, dhe ky është një problem shumë i madh për shoqërinë. Ndërkohë që kemi një sistem universitar që i pranon në nxënësit me mesatare 6 e sipër, pra të gjithë prindërit, të gjithë të rinj duan të vijojnë studimet e larta dhe kthehemi te ajo që nuk ka pastaj profesionist për profesione. Nuk e shikoj këtu. Ka një, pra nuk investohet tek aftësia e të rinjve. Jo, Vali, ky është një problem, por nuk është problem i madh. Është gjë e mirë që familja don ta çojë aty, është problemi i atyre. Edhe pse bën shkollën e lartë, ora fitoi një kulturë. Problemi është që diferencat, problemi është që ky që e ka 10-ën, atë që e merr 10-ën atje dhe ky që është i zoti jepi vendin që takon. Është si një, se po i bëj një krahasim se sportin e duam gjithë. Është si me një ekip futbolli që ti po nuk ishe i zotit luash mirë, nuk të fut njerëj aty se të shohin
100 mijë vetë dhe kjo kështu do të funksionojë. Nëse nuk funksionon kështu ne do vazhdojmë të jemi. Problemi, më fal Denisa, ka një problem shumë të madh për çdo që është print i fëmijëve në moshë shkollore, të di që do të fëmia i ti apo i saj do të edukohet nga nxënës që kanë mbaruar shkollën e mesme me mesatare 6 dhe pastaj i japin fëmijës së tij matematik, gjuhë shqipe, letërsi, ndërkohë që nuk kanë pasur nivel që në shkollë të mesme, është pak problematike. Pa diskutim. Pa diskutim. Vjeshmëria, vjeshmëria është pa diskutuar. Është problemi. Unë do të thoja që duhet kërkohet me forcë drejtësia, sepse ne arrim në një stad ku në universitet apo dhe në gjimnaz apo çfarë do lloj sistemi shkollor, nuk ka konkurrencë. Pse nuk ka konkurrencë? Sepse një nxënës që po punon për notën, po mëson ditë e natë për notën, nuk e merr notën, ndërkohë që personi që ka shumë para ka një imunitet. Ka imunitet dhe do jetë gjithmonë atë ikon e klasës, në ikon e Megjithatë, Denisa, një gjë është e sigurt, sado që të bëhet, investohet nëpërmjet lekut, ju që i keni ato notat me drejtësi dhe që i keni ashtu, do ta gjeni atë veten tuaj. Problemi është që po e gjejnë jashtë, duke hedhur. Po problemi është që do ta gjeni jashtë. Në këtë realitet gri që po trajtojmë ka dhe në një lajm të mirë, për shembull, një lajm i mirë është që me vendim qeverie, të paktën se unë kam ndjekë këto dy vitet e fundit, është vendosur që të gjithë studentët, domethënë ato nxënësit që mbarojnë gjimnazet, që arrin të fitojnë 1 nga 10 universitetet më të mira në botë, marrin busht plot. Dhe kjo është lajmi i mirë. Domethënë, natyrisht është pak, sepse nuk janë shumë ato që mund ta fitojnë këtë, sepse kjo duhet zgjeruar dhe për gjëra të tjera. Por është një plus, është një plus sepse nëse ato kanë një rankim ose një renditje, sepse po flas domun ato, një renditje që si mbas koeficientit që kanë 10 më të mirë në botë, dhe nëse kap këto 10 universitete, atëherë bursa është e plotë, kjo them që është mirë. Natyrisht ke një të detyrim që kur e mbaron shkollën të punosh minimumi 5 vjet, a 2 vjet nuk e di këtë pjesë saktë sa është në Shqipëri, akoma më mirë, ëh? Akoma mirë, por është një stimul për këtë lloj nxënësish. Një shoku im më ka thënë që ka pasur qenë në klasë të 9 dhe kaloi provimet për të shkuar në gjimnaz. Më ka thënë që ato që ngelin në klasë paguanin lek që të shkonin në gjimnaz. Të duket e drejtë kjo? Jo. Sepse nota që merr është e drejtë dhe duhet ta bësh edhe një herë klasën që është tregues, pra nota është tregues për aftësitë tua, nëse duhet të kalosh apo jo, apo duhet të ripërsërisësh. Kemi mungesë barazie, do me thëmë, gjithmonë ai. Dhe kur kjo konstatohet dhe nga 10 vjeçarët është pa problem. Ja, të vali, ne duhet t'i japim këtyre që do bëhet më mirë, sepse nuk duhet t'ia bëjmë shpesh. Jo, nuk, jo se nuk duhet t'ia bëjmë ne, po unë shikoj dhe domethënë një lloj fryme që ka filluar një lloj ere, të ndrikuar nga ndërkombëtarët apo jo, por ka filluar një lloj ere që do vi koha e këtyre trive dhe unë për vete jam optimist, po them që shoqëria jonë është mbi ngopur nga padrejtësia dhe mendoj që do bëhet diçka e mirë. Kam përshtypjen që i drejti dhe i afti nuk humb. Domethënë mund të jetë i zbeth në ato. Çështja është aty që thot Vali që do rrin këtu apo do ikin jashtë. Të fituara. Një ndër ekspertët që ne kemi patur në projektin e fëmijëve, monitorim të fëmijëve atë shkolle, është zoti Lambi, Lambi Prendi, thoshte që shqiptarët investojnë shumë në arsimin e fëmijëve, sepse është e vetmja pasuri që nuk mund t'ua heqësh dot. Edhe është një shprehje që realisht prindrit e sotëm sakrifikojnë shumë për fëmijët e tyre, se si do të jenë kushtet e vendit, si do të jenë dispozitat e ndryshme, ata arsimin, aftësitë edhe të drejtën e kanë gjithmonë me vete dhe nëse jo tani më vonë ose në një të ardhme të afërt, ato do shfaqen edhe do pa diskutim. Do marrin atë që meriton. Është vërtet dëshire çdo prindi që ta shoh fëmijën të realizuar edhe kur vetë nuk ka mundur të realizojë ëndrën për edukim. Po fëmia në thelb është ajo
është çfarë do donte që një print ta shikonte projektimi i vetes, është projekti, është projekti i realizuar, projekti i jetës vetëm, është projekti i jetës vetëm. Dhe shpesh ashtu ashtu duken si... pedant kur kërkojnë, duken shumë kërkues, se unë mbështesim prindërit Erlin. Prindërit në këtë, më thënë, janë shumë shumë supportues. Normal, më thënë, mbrapa një fëmije të sukseshëm është një familje shumë me kulturë që e ka çuar, do të thënë, nuk është thjesht studenti që e çon veten në një far pikë, është shumë të mirë. Është familja e cila e ka ndihmuar aq shumë dhe ka suportuar, do të thënë. Di të them që familja dhe prindërit suportues sakrifikojnë kaq shumë për fëmijën që fëmia të bëhet dikush që t'i dëgjohet emri. Është diçka fantastike dhe besoj se çdo prind duhet të jetë i aftë ose të paktën të ketë dëshirën. Po, që ky fëmijë që ka të bëhet dikush dhe të falënderoj në pikë të parë familjen që e çoi në këtë pikë që është. Dhe ti ke shfaqur talent në teknologjinë e informacionit. Sa të kanë mbështetur familja me kurse apo me mundësi të tjera? Familja, dhe më thënë, ka sakrifikuar shumë, sepse mua më duheshin shumë gjëra të cilat, dhe më thënë, teknologjia dhe informatika kërkon shumë, sa them, mjete, se për shembull në qofse do të bësh diçka të duhet një laptop. Laptopi, do të thënë, nuk është sepse mund të gjesh laptop. Nuk është një mundësi për çdo familje. Po, po, pikërisht, sepse mund të themi që ti je një informaticien shumë i mirë, po ti do të duhet një laptop, do të duhet një kompjuter i mirë, do të duhet, do të thënë, gjithçka dhe këtu familjet sakrifikojnë shumë dhe ja plotësojnë të paktën një dëshirë ose tek fusha që fëmia ka premisa, janë shumë suportues të kjo pjesë. Kam të njëjtën eksperiencë me prindrit e mi, gjithmonë kanë qenë jashtë masës suportues, por do thoja që suporti i prindërve duhet shkojë deri në pikën ku është e mirë për ty dhe nuk e bën të tjerëve keq, sepse shumë prindër e kalojnë në konkurrencë me tjerët, por harrojnë që ka vend për gjithë, ka vend për ty që të jesh mirë, ka dhe vend për tjerë që të jesh mirë. Dhe nëse ka prindur që po e shohin këtë, do doja t'i thoja që mos u mundoni t'i thoni fëmijëve që të bëhen më të mirë se fëmijët e filanit apo se fëmijët e filanit. Është tipike në fakt është, për prindërit. Është tipike dhe është shumë i mërzit fëmijët, sepse kam shumë shoqë, shok që kanë eksperienca të tilla dhe në shumë shumë dhe zakonisht e kemi përjetuar te ne apo jo Llambi. Kemi përjetuar, madje unë di dhe raste ekstreme në Durrës kur edhe që kanë qenë me shoqë i kanë bërë aq presion fëmijës që të bëhet i mirë, kuptimin që të jetë i suksesshëm sa e kanë kaluar dhe në ekstreme. Domethënë, është shumë e rëndësishme që e kapi shumë bukur dhe ka për të bërë një edhe i psikologi shumë e mirë bëhet, se i ka kap disa tema shumë interesante, që duhet që të fëmijën të lesh në të lishmërinë e vetë, ta suportosh, por jo ta detyrosh dhe t'i japësh drejtimin që ti donë, sepse ndoshta zgjidhja e saj është shumë e mirë se jotja. Ti e vuan këtë lart, të krahasojmë prindërit me fëmijët e tjerë? Jo. Dhe shëtë të thoja dhe një gjithë tjetër, se zakonisht prindit mendojnë se shkollat private ti paguan lek për të kaluar në klasën tjetër, për provimin. Dhe në shkollat e tjera të nëzisin për të punuar, që të marrësh në të mirë dhe të kalosh klasën. Por disa herë ajo është ndryshe. Dhe shkolla private mundet edhe të nxisi fëmijën që të është e gabuar për punoj, po. Nëse duket prindërit e tu duan të kthejnë në shkollë publike. E di çfarë dështoja që ne tham thale arti shpar që marrin informacione për shkolla për drejtat e fëmijëve, për shembull e drejta për të pasur emër, e drejta për qenë përfaqësuar. Por i marrin këto informacione, i marrin këto drejta, por nuk marrin se si mundësohen këto të drejta. Se si ti kërkojnë. Si ti kërkojnë, cilët janë aktorët që i realizojnë këto drejta, merë të drejtën e përfaqësimit për shumbo. Okej, e drejta përfaqësimit, qëfar është e drejta përfaqësimit? Si mund të përfaqësohen këto fëmi?
nuk ka asnjë përveç mësuesit, mësuesi duhet t'jap informacion, po mësuesi vetëm lexon këto drejta dhe mendon se fëmijët mjaftohen me aq. Numrat ku të drejtohen fëmijët në rast se hasin në dhunë apo në rast se shohin persona të tjerë që po dhunohen, ato nuk janë të përfshira, vetëm nëse vjen një njerëz nga një X organizatë në shkollë dhe jep informacione, po gjithmonë bëhet shumicën e rasteve në shkollat e qytetit, sepse shkollat e periferisë pasaj disa janë shumë të larta dhe për tu arritur dhe gjithmonë neglizhohen. Ka dhe një problem që fëmijët tentojnë gjithmonë të njohin të drejtat e tyre, po jo detyrimet e tyre. Dhe kjo është një problem tjetër, po me qënë se jemi në kuadër të ditës ndërkombëtare të fëmijëve, na pëlqen që të mbrohen të drejtat e tyre dhe sidomos të drejtat bazë të cilat janë të detyrueshme për çdo shoqëri dhe vend demokratik. Ajo që do thosha unë vali është që të vjen keq, domethënë që një vend me këtë lloj fëmijësh, domethënë të këtij niveli, me këtë lloj arsyetimi, me këtë lloj përgatitje, domethënë mos jetë aty ku duhet. Dhe kjo është pjesa që më bën optimist që uroj që të vi dita e këtyre, e këtij lloj brezi, me këtë lloj mentaliteti, me këtë lloj hapësirë që ta drejtojnë këto vende të japin zhvillim tjetër. Shpresojmë sepse realiteti jo në ofron edhe shembuj kur studentë shumë të mirë janë diplomuar jashtë, janë hyrë në vendin tonë dhe nuk kanë gjetur vend pune pasi përballen me të shtuetën në shprehje, je i super kualifikuar. Dhe është e çuditshme sepse një shef nuk do të ketë një vartës mbi nivelin e tij. Atëherë bëhet ndoshkuar rikthim në komunizëm. Shiko, ne flasim për shembull për karrierë. Shiko, unë po marr profesionin ton që jemi ne të dy, të gazetarit. Më bën përshtypje vali kur ndjek BBC-n, kam qejf kur ndjek këto lajme, të pjesa lajmeve. Pjesa dërmuese e gazetarëve janë në moshën që dalin në BBC, janë në moshën mbi 40 vjeç. Pse? Sepse ai ka bërë një karrierë, ka krijuar një siguri, ka hedhur themelje, është ngritur dhe del në atë ekran që ta pritet kur ai i arrin të gjithë parametrat. Sot çfarë ndodh? Sot ndodh që ke njerëz që sa mbarojnë bankat e shkollës, ajo është që tham, ka lidhje me politikën dhe ai vjet direkt pa kaluar këto hallkat, pa e treguar veten, pa arritur karrierë. Është ta marrësh një njerëz ta bësh mjek, të marrë mbaroj bankat e shkollës dhe ai ty direkt merret me operacion. E vdes pacientin. E njëta gjë ndodhet në shkollën, time ka persona që në biologjia, kimia janë lëndët që duhet dijen edhe në gjumë nga personat që do vazhdojnë në mjekësi. Ka raste ku personat marrin 6 në këto lëndë dhe do vazhdojnë mjekësi dhe bëm një batut shumë të bukur me një shoqen. Është ajo që thashun për fundi. Është një batut shumë e bukur që bëm një ditë me një shoqen time, tham, pas disa vitesh do të shkojmë vizitohemi te këto. Filane. Edhe do shkojmë vizitohemi dhe okay, do na vizitoj, do na bëj ndonjë gjë, po ndonjë gjë dhe pastaj kur na thot, "Mirë, po ti ç'a mendon se ke?" Smarvesh. Kushtu nga ka thënë dhe zysha jonë një thënjë të një profesori në Harvard që dikush donte të bëj në doktor dhe kishe të thënë minuta shumë të mira dhe e kishe thënë që hajde më tako dhe të flasim bashkë për të pjesë dhe kur kishe dalë studenti kishe thënë që jo, nuk u bëra dot doktor sepse i kishe thënë profesori që shiko, ti je shumë i mirë në këto lëndë, ama ti nuk di të komunikosh me të tjerët. Kapi një element rëndësi, unë dhe them nga eksperiencë me fëmin tim. Në atë shkollë, dhe në gjithë shkollë dhe sistemin amerikan dhe europian shkollët e mira, çdo student ka këshiltarin e ti. Dhe më thënë, një këshiltar mund të ketë 4-5 studentë, por çdo student ka këshiltar. Që vlerëson dhe karakterin. Dhe aji, përveç vendimin që ke, aji ka përbosh dhe të këshilon për karierë. Dhe të thotë, shiko, ka qef informatikën, dhe atë aji mund të thotë që shiko, ti e ke qef informatikën, po aftësitë tua janë më tepër këtu dhe ti ke shumë mundësi, domethënë ta këshillosh, ta orientosh për karrierën, është çështje e mungesës informacioni që përmend nga. Sepse të gjithë nuk janë gjithë personat autokritik. Ka persona që duhet që të kritikohen nga jashtë. Jo të kritikohen, po të paktën të këshillohen nga jashtë, orientohen nga jashtë. Se nuk do bëhen gjithë juristë. Ne kemi pafundësisht njerëz me diploma juridiku ose dikush do saldoj, dikush do fshi rrugët, dikush do
domethënë dhe është momenti dhe shkolla. Duke dashur të gjithë arsimin e lartë, janë vështirësi për gjetur një hidraulik, një elektricist. Është problem i madh. Prandaj ka dalë dhe sot rëndësia e shkollave profesionale, sepse nuk do shkojnë gjithë shkollë të lartë. Shkollë të lartë, domethënë çështja e shkollës së lartë është që vetëm një pjesë mund të ken aftësi dhe mundësi që të shkojnë në shkollë të lartë, por jo të gjithë. Secili duhet të bëjë punën e vet në mënyrë më të mirë të mundshme. Për shembull, nëse do ta dish, lexoja një lajm shumë interesant në Japoni, një nga profesionet më të vlerësuara ishte profesioni pastruesës. Që ne ta dëgjojmë na kemi një lloj fobie, një lloj, domethënë mentaliteti, ishte sepse i kushtojnë shumë rëndësi higjienës. Dhe ai personi që do jetë pastruesi i qytetit duhet të jetë shumë i kualifikuar, ta pastrojë siç duhet, të përdori mjetet që të përdori. Domethënë është çështja edhe mentaliteti, orientimi. Doja të thoja që ka të bëjë shumë komunikimi në një le të themi projekt biznes që ishte për këto bizneset sociale të rinjve që organizon USAID-i, që jep këto grante të ndryshme në bazë të një projekt biznesi që ti dëshiron që të zhvillosh, në mes 35 personave që ishin përzgjedhur, ishin kualifikuar për të marrë pjesë, isha një ndër to, isha dhe unë, dhe gjëja tipike që kanë përgjithsisht njerëzit e vendit tonë është komunikimi. Në debat me njëri tjetrin e kishin më të thjesht që të thonin shikose ti nuk e di, edhe ta kundërshtonin, ndërkohë që ata të huajt e kishin thonin që shikose ti je i mirë, por po ta shikosh edhe këtë, por a e ke menduar, do me thënë kishin një mënyrë të argumentuari që ti që e blërsoni i dhe në tjetëri dhe ajde ti përbalim i dhe të që këmë kushës më e mirë dhe ti që e kupton që e ke gabim në mënyrën më të kulturuar e kupton që e ke gabim dhe tërhiqesh, do me thënë nuk e përdorin as njëherë, ti nuk dise përgjithsisht prindrit e sotëm, gjëja e parë që i thon fëmijëve është pusho, nuk e dinte, e di unë, ose pusho, nuk është kështu si thua ti. Megjithatë, ndërkohë që ata e thonin shikose ti e ke të drejtë këtë që thua, por a e ke menduar dhe këtë tjetër? Sepse nuk e cënojnë të drejtën e të shpehurit. Që në mënyrën direkte ti e kupton që e ke gabim dhe nuk ishte nevoja as të shtypje personalitetin dhe as të ofendoje, le të themi, ose të kuptoje që shikose unë nuk kam një të menduar të frytshëm apo diçka. Është një problem me të menduarin kritik që ne e mbartim nga. Prindrit në Shqipëri duhet trajtohen shumë mirë se sa trajtohen tani, sepse kemi arrit në një fazë, unë kam shokë që nuk flasin me mamin me babin e vet. Do të thënë nuk janë të afërt me mamin me babin e vet, nuk i besojnë gjëra mamit dhe babit vet. Dhe kanë shumë pak respekt për prindrit e tyre. Unë do thoja që është shumë e rëndësishme që fëmia vetë, në qofë se prindit nuk ta jep atë afërsin, do thoja që fëmia vetë ta kërkoj atë afërsin. Dhe fëmia në një ditë, një herë në ka i shkot, i thot mami dhe babi, shumë faleminderit për gjërat që i kanë dhënë, sepse është shumë e vështirë që të rrisësh fëmi, sidomos në Shqipëri apo në vende ku ka politika sociale jo funksionale si që ndodhë në Shqipëri. Që të duhet që bësh gjitha të që e kuptojnë, se shpesh nuk e kuptojnë. Shumë e bukur kjo që tha që dhe ashtu si prindit kanë detyrime ndaj fëmijëve, ashtu dhe fëmijët kanë detyrime ndaj prindërve, sepse ti mund të kesh prindër që punojnë nga mjesi mbrëmje që ti sigurojnë ato kushte dhe nuk kanë mundësi që të merren me ty te pjesa e shkollimit, ashtu si ka të tjerë që kanë mundësi dhe është një favor për ty, po dikush tjetër nuk e ka atë favor. Dhe kjo nuk do të thotë që ky fëmijë mos jetë mirënjohës dhe të respektoj prindin e vet. Dhe jo më kot zgjodhen në panel Erlinën dhe Denisën, sepse i përkasin asaj kategorie adoleshentësh të rinjsh që janë mirënjohës dhe vlerësojnë kontributin e familjes në ecurinë e tyre, edhe pse dëshirojnë të na ikin jashtë vendit. Por absurde që dëgjoj një student ose një fëmijë që thotë nuk dua të dëgjoj prindërit, por dua të dëgjoj një shok. Kjo është gjëja më absurde që mund të dëgjosh, sepse është e para punës mami ose babi është lodhur aq shumë, ka sakrifikuar aq shumë që të rrisi ty, ndërkohë që ti vazhdon edhe rritesh dhe thua që jo, nuk e dëgjoj mami për këtë arsye. Por shpesh është dhe faji i prindërve, mirënjohja është vlera më e madhe. Por është shumë e vështirë ta gjesh atë raportin e drejtë mes mirënjohjes dhe mungesës që të ofron shpesh familja në komunikim për shkak të ritmit të jetës. Prindërit shpesh harrojnë
komunikimin me fëmijët, kohën e qëndrimit me ta, e kufizojnë shumë të detyruar për të plotësuar nevojat e tyre, për të punuar pa fund, për të plotësuar këto nevoja dhe shpesh e në shkelojnë të nevoja tjera. Mami me babin, mami për shumbo, mami im iko në orën 6 nga shpia dhe vjen në orën 6 në gjese dhe vjen në orën 6 të darkës. Ka di që niset që në orën 4 për të shkuar në punë, po kjo nuk do me thënë që kjo distanca po në mban larg nga njëra tjetra. Jam akoma më shumë mirë njose për atë dhe është, unë kam luajtur një loj shumë të bukur në një kam veror që kam shkuar që do e sugjeroja që ta luanin edhe në përshkolla tona, por nuk e di se sa do funksiononte, ku u vendosëm të gjithë pjestarët në një vit të drejt, ishim diku tek 30 veta, dhe mbyllëm sytë. Dhe gjatë diku tek 15 minuta, një drejtues na bën të pyetje duke u lidhur me rrethana tona social-ekonomika dhe, që nuk varen nga vendimet tona personale. Gjithçka varen nga mënyra se si punonin prindit ton, se si na trajtonin prindrit ton, se si na trajton të shoqëria, shkolla, qofse kemi punuar puna, etj. Dhe në bas të përgjigjeve, ne do na u donte që të bënim një hap para apo një hap mbrapa, me sy mbyllur gjatë gjithë kohës. Dhe kur mbaron të loja, ti hapje sytë edhe shikoje veten tënde të pozicionuar diku, me disa persona para dhe me disa persona mbrapa. Dhe ti aty kupton se sa shumë privilegje ke, apo se çfarë lloj roli që luan shoqëria. Dhe ajo loj, nuk ishte loj, ajo ishte një eksperiencë që për mendimin tim duhet të aprovojnë gjithë, sepse ti bësh një kritik çfarë do lloj gjëje që ti ke një dhe ta vlerësosh akoma më shumë. Sepse të nxit atë që ne në Shqipëri na ka munguar të menduarit kritik për veten, për të tjerët, për shoqërinë. Sepse njerëzit nuk janë ato që janë për arsye sepse u zgjuan ashtu një ditë, janë ato që janë për arsye të mënyrës se si janë rritur, të historisë që kanë. Historia që ka një person është pjesa, është njeriu, është produkti i natyrës dhe shoqërisë. Dhe lindim të barabartë, me të drejta të barabarta, kemi të njëjtin start, pastaj çfarë na ofrohet dhe sa dimë ti kapim mundësi. Shumë e rëndësishme që mos ta gjykojmë njeriu tjetër, kemi pyetje për një njerëz. Të shkojmë të pyesim atë njerëz, mos të arrim në konkluzione personale për atë njerëz të themin ky është kështu. Jo, ka, do me thënë, bashkëbisedimi është diçka shumë produktive dhe mund të nxjerrë shumë mësime dhe shumë konkluzione nga një bashkëbisedim. Edhe ky bashkëbisedimi ynë ishte vërtet shumë i vlefshëm sot dhe unë do doja t'ju falenderoja dhe në përfundim të këtij emisioni do doja që secili nga ju të sillte një mesazh për fëmijët dhe për shoqërinë në raport me ta. Do doja ta nisja nga Learti. Në qoftë se do kishe përballë kryetarin e bashkisë ose kryeministrin, çfarë do t'i kërkoje për Durrësin dhe fëmijët e Durrësit? Më shumë argëtim dhe qelbër. Faleminderit. Megana? Në fakt, unë nuk është se kam një mesazh konkret, jo, por ishte thjesht për Leartin, për jo, thjesht edhe unë kam raportin e Save the Children dhe më pëlqen pikërisht fraza fundit që thotë që asnjë fëmijë mos t'i grabitet e ardhmja për shkak të keq ushqyerjes, martesës të hershme, shtatzanisë hershme, punës detyruar, por që atyre t'u ofrohet mundësia për arsim edhe për një jetes të mirë dhe të barabart. Kjo është për një fëmijëri, për një fëmijëri mos t'u grabitet fëmijëria, por të jenë njësoj si që janë pjesa më e madhe e atyre fëmijëve që le të themi janë të privilegjuar për të pasur një fëmijëri si që është për të qenë. Fëmijët e meritojnë në fakt. Erlin, një mesazh për moshatarët e tu. Për moshatarët, domethënë, dua që po për shoqërinë. Po, që çdo kush duhet luftojë për atë që do të jetë, pavarësisht në pozicionin që ai do të jetë deri ty ku, sepse çdo student ka fuqinë që të luftoj për atë që do të jetë, kështu që unë them që të gjithë mundemi. Denis? Unë për fëmijën do thoja që bëhuni pjesë e shoqërisë, lexoni më shumë, merrni pjesë më shumë,
kërkoni të drejta tuaja, por në të njëjtën kohë gjithmonë respektoni detyrimet që keni. Do jeni gjithmonë duke kontribuar për shoqërinë, por kam dhe një mesazh shumë të rëndësishëm për prindrit, për mësuesit, për politikanët, apo për çdo që merret me fëmijët që bëjeni fëmijët qytetarë të mirë, bëjeni gjithë fëmijët, trajtojeni fëmijët si një produkt i shoqërisë, si një produkt i juaj i shoqërisë dhe mundohuni që të jepni produktin më të mirë. Unë do ta mbyll me një urim. Doroja që një ditë shoqëria shqiptare të zgjidhte tek këto lloj trish për t'i drejtuar, sepse jeta do të ishte shumë më e mirë se kjo sot. Padyshim. Dhe duke i uruar të gjithë panelit një vazhdimsi të mirë, një muaj të mbar, unë do doja veçanërisht i uroja Denisës, Erlinit dhe Lartit një të ardhme të ndritur, me mundësi pa fund dhe pse jo një kthim në vendin tuaj, në vendin ton të dashur për të kontribuar këtu. Faleminderit, së bashku rishihemi javën e ardhshme.